Erdhën Serbë me festu Vidovdanin. E këtë që festojnë Vidovdan. Ka një fest Serbë që festojnë Kosovë. Festa Vidovdanit. Si që kemi një shnjerë gjimë, kemi kërë. Mi po kur vinë ata Serbët, kanë zakonë si punë ati trenit. Logo pro Serbe, anti-Kosovë, Kosova është Serbi. Dhe ti dalin të policë tonë, që janë mjë shtratë, Kosovës, Shqiptarët, Kosovë. Oh, no, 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 no. Jo, jo, s'ka nevoj për du. Jo, jo, druk, druk. La, kur iqë vla, ja heqë gjitha si kanë lepë. Gjiri! Jo, po jam ti shku atje, po shko ku dushni, hiqë këtë i herë bluzën. Hiqë, jo, po të njësem, hiqë e bluzën. A, shtë të. Jo, po du me e marrë me vërë, trimi, atje, blera, shpejt, shpejt atje. A, shtë të kesh policim, dhe. Hec, tjetëri, rada, rada. O, o, dhe të tre. Kosova, Serbi, haqë se të tregojmë në Kosovë e Serbi. Të tregojmë në qashë Kosova, hiqë këtë bluzën, po, dila koriqë. Hidha atje blera. Ashtu dhe tjetëri, rada! Kosovë oftohë! E lako i që ashtu, kur të vinë me festu Vidovdanin, o të vishet, bile o të vinë me kostu me kolare ata. Pse nuk e banja të fesën e Vidovdanin, gjithë me kostu me kolare dhe bine rahat. Ose tjenë, bele si për lako i që, bele poshë, pa ta u nga të shkurta, pasi logo, pasi shkem, hyni, festoni, ikni.